kësaj radhe, pyetemi përshëndetje prej një vendit më të bukur të Kosovës. Padyshim është Rugova, një arsye pse çdo herë zgjedhim këtë vend është e pikërisht bukuritë natyrore që ka ky vend, gjithashtu edhe kushtet për të realizuar sporte të ndryshme edhe vizita turistike. Padyshim që në Rugovë nuk është që vin vet për realizuar ndonjë sport. Kësaj radhe kemi ardhur bashkë me Fatosin. Fatosi është një prej njerëzve që kudo në pej, kudo në Rugovës, kudo në natyrë, mundemi me gjetë gjithçysh, pasi që ka një bagazh të gjerë bashkë me Odor Kosova, po detajet tjera gjithçka komë na sjell vet Fatosi. Gojja shumë çarkullim në këtë pjesë, pasi që janë bërë edhe investime të ndryshme, hotele diçka tjetër që mundeni me të vërtet me shiu pafund jo vetëm natyrën, po me shiu edhe ushqimet. Sot kemi realizuar snowshoe bashkë me Fatosin dhe një ekip se na e ka marrë me vete, kështu që këtë detajet kena mi kuptu pak ma vonë, dhe i sa tako me Fatosin, a i shvesh duke i bo këtë sendet të gati me ekipen, që kena më njëftu edhe na fare pas pak. Për fond, faleminderit projektit PPSE, se dhe ujtë Rugove, që janë gjdoherë bashkë me ne, pa dushim që në që antin tim është të pa mundu për të pas një shishe me ujtë Rugove, gjithashto dhe këtë ekipës, sepse jetë qëtë nuk mundë ndryshë me u realizu pas qenë dhe të hidratum, kështu që une jëmë plësish gati, më njësë më taku bashkë me Fatosin, pa dyshim për shdo detaje dhe juve me vete. Shihemi pas pak. Fatosi, veç është me këtë ekipin atje, u bo gati, pa dyshim që dhe njëve këmë nga tërgu këtë detajet se qka kemi nevoj, pa dyshim që veç që ata ja ka njësë më bo gati, të shohim se qëfar ditë të përna përët. Moti është në favorin tonë. Fatos, Moti për mduke të sëtë bashkë për qefin tonë, a? Perfekt është. Super, Fatos, që të kemi bre? Mirë jemi, këtë njësë, ju si jeni? Mirë, super, nga me energjit mirë, rrugës mirë, kur përshohim këtë djelë, beso që nuk përpritojnë. Që përbësaj asë jo që meri me këtë sport, kur është motin e favorin e juvë, më duke që e një kështu? Na duhet me sjetë përgatitëm për zhishka, po kur është kështu shumë më knasi është. Shumë më knasi është. Fatos, 2024 ta, që shnisi për juve, keni pas zgogja shumë angazhime, unë me Fatosin kena folë gjithë verës, kemi dash me realizu diçka tjetër për shpela, dhe taj tjera keni me kuptu pak ma vonë kërta bojna një emision, po gjërë gjatë kena folë, për vetë së bëjke dita me realizu, sepse Fatosi te për shumë angazhime. Po, kemi pas shumë angazhime, 2023 ta ka qenë sezon shumë e mirë e turizmit, nuk kemi pritë aqë shumë që kanë me ardhë, fluksi malë i turistave, po e kemi menagju, kemi qenë përgatitur unë deri diku në farë. Asi kështu që e kemi menagju shumë mirë. Këtë vit vetëm kanë fillu rezervimet për sezonin ashëm verë vjeshtë. Për qka ma shumë kështu faktat të vëndë? Hikingu prapë se prapë është ajo ma e malja dhe hikingu disa ditorë. Për shambull, Shtegu Internacional, Pikës dhe Balkans, që është dhe dërë në 12 ditë, ma ndaj Via Dinarika, Skardusi, Haj Skardus, jonë këto tri shtizi që jonë shumë të popularizume në gjithë kënë Evropë, po dhe nga Amerika, Kanada, nga gjithë botë. Mas shumë ti për shambull, cili është ata cilë dveç vindë, është adhe të kanë kështu pikë referimi gjithëherë? Po, atin si është, përvoja në natyre bënd vetën edhe në aktivitetin, në përves hikingut i kemi edhe aktivitetin tjera, si që është sot aktivitetin dimërores, ecje me shputa dëbore, apo snowshoes, që është ski turingu, ka fillu më bërë shumë ma atraktive edhe për turistat e huj, për zdo vit, për zdo sezon dimnit, ma shumë po vinë edhe po angazhojmë, ma ndej aktivitetet tjera, hulimtimi i shpelave, eksplorimi i shpelave, via ferata të nxitjet, tash ka shumë via ferata edhe në pej edhe në qytetet tjera. Po, qka ka risi për vitin 2024 është IMTB, ashtu quhet. Qka është e? Mountain biking, bicikleta malore, po me elektrik. Është një produkt që e kemi fut të partë, këtë vit kemi fillu, jemi t'ju pregadit për sezonin pranverorë, shtu si ka me qenë një atrakcion shtes. Edhe për ata që nuk e kanë fizikën e trupit për me mbajt një bicikletë thjesht, atër e ka e-bike, i ndimon shumë, edhe
e ka një liri shumë më të madhe nëpër male, kështu si e shijojnë të gjithë, jo vetëm ata që janë fizikisht më të përgatitur, por edhe ata që janë të përgatitur. Mund të themi mirë kjo fatos, po shohim që turizmi në Kosovë po shkon edhe duke u ngrit, ashtu na sa po më duket mua, po duket që vitet fundit ja ka nis edhe jo vetëm turistët e huaj, por edhe ne vendorë që më kuptu pak më shumë rëndësinë e sportit, po shohim tepër shumë klube, çoft për hiking, çoft për sporte ndryshme, njerëz që po janë të interesuar, të rinj gjithashtu. Atë si është, jo vetëm ajo ana fizike e këtyre sporteve që ta zgjojnë adrenalinë në trup, po edhe ajo pjesa e natyrës, jemi kthy pak më shumë ka natyrë. Vetëm është një gjatë që akoma nuk po e dojmë atë shumë natyren si edhe me mbrojt natyren. Shka ku i gjujtje zbërlogu të gjithë ku e i shojmë edhe në përstizje, apo prej makinave vinë edhe i gjujmë bërlogu. Ajo është duhet shumë kohë deri sa të ngritet një vetdije pak më e lartë për mbrojtjen e natyres. E këtu e kemi, këto bukuri kemi shumë të mlaja, gjithë turistat që vinë janë shumë të nasun, sidomos me mikpritje. Mikpritja është numër një që... Identifikohemi për këta, sigurisht. Jo vetëm Kosovë, po në gjithë Ballkani, po posaçërisht na shqiptarët e kemi shumë atë mikpritjen, po. Fatos, snow shoes, do të thotë, apo na tregon pak detajet e ekipa, po shohim që veç ju mbo krejtësisht gati, po, po dojnë edhe na mi ditë, ndoshta që shemi kështu në gjirime, veç të vendosë të dhone pajisit, a? Po, përbët tri pajisje i ka. I ka shputat e dëborës, si shumë si, apo snow shoes, janë getet, po, që të mbrojnë nga bora dhe të mbajnë ngrot, kur është ftoft. Edhe mos me hy bora mrenda, prej mos me të lagë, këpucat, qëra, edhe shkopinët, që të ndimojnë për balansin gjatë ecjes. A ti vendosim pra, unë e fillimisht, pas edhe kamermanat në ndërko kur veç jënë gati. Unë i ku marë për të gjithë, i kemi këto. Zakonisht, disa jënë me matleta më qitë, këto jënë e qëtë kështu për para, e futë zipin, edhe që ndërinat, bande e këthen. E silë kështu për para, e ka një grep këtu që kapet lidhësa edhe ky rypi i fundit futet për fundi këpucës edhe lidhët. Ok, super, hajde të shohim. Kjo është ajo filozofia. Shumë jenë edhe pajisjet që duhet me i pas gjithë sport, si për hiking, si për krejt, sepse për ndryshe jenë gëtja probleme. Bojnë ma të letë, nuk është edhe shumë sfiduse pas taj. Po, nuk duhet shumë, varsisht për i motit si është jashtë, nuk duhet shumë me pas shtresa dveshën, sepse djersitës. Nëse djersitës në dimër, për shemë, në këtë aktivitet që bojnë bojnë, është shumë këtë, si kur ndalësh, ma ndëj kiftotë, po. Kështu si dush me pas kujdes qëfar shtres e ki. Zakonisht të ne përdojnë një shtres për fundi, tlet, një shumë tlet, kryesisht lesht, 100% lesht, edhe është e hol, edhe kjo e dyta është si e mesmja, shtres e mesmja, edhe tani për tani nuk ka erë apo diska, kështu si një e lek. Kryin pojnë. Po, kryin pojnë. Okej. Edhe i kom rezervë. A, më banë, po, pa dëshim, po, gjithmonë në natyrë mund është me përjetu tristin, kështu që kur nuk i dijet. A, këtu dush me mdimu se ku më haru pak a shumë. Që kjo është që regulohet si pas malsis kombës, shkom poshtë në altë, varsirë se sa e këti kombës. 39 numër në kombës, për e bëj publike. Super. Okej, qëtu për para i ka rypat, që është rëngonë, edhe rypi kryesor është që ky, e fut në to edhe e tërjek, deri sa e shtrengon.
pak a shumë si të snowboard. E, po. Hej, të shukon kjo a pjesa që... E, ta shtregojnë. Kom haru pak. Ta shtregojnë, ta okay. Shpjegojnë dhe ato. Ta vendosim edhe tjetër. Po, tje pati të niste tjetë shi. Niste tjetë, po. Fato speje nuk e ndrën me kur gjohet që, a? O, ka një herë. Ja, bre, së është e vërtet. Vec me lunder, fatos. Apo e një kunder përgjigje prej stafit apo ajo. Apo elaboron, a? Me lunder, tha, ndrojnë. Këto jësë që e kom staf, po e kom edhe është gruja im. A, kemi qenë, më falë, do më thonë se... Jo, së është problem, heq, po që kom harru, do më thonë, kemi qenë bashkë, po, për mbaj me në tash. Hajtë se kena mundësi me folë regullë e mja, super fatës është. Tash, gjatë hesjes këto mundë më shtiru pak, apo jenë pak shtëngush me ti e vrenë edhe ndalëm e i regullojmë, pra. Okay. Super, po kompletuam i kështu këjtë ekipa, kena mundësi me folë prapë ku shkojnë atutje. Po, okay. Edhe shkupin. Ka diçka edhe shkupin i marë në Po, ma dej të pikojnë si bëhat hesja me to. Okej, okay, po, i bojnë a regullat edhe gjithka. Po, okay. I ka do regullat. Okay. Për me hezë pak ma sigur. Okej, okay, i diskutojnë a krejtë utje. Okay. Që përbohëm i krejtë gote. Po. Kemi bërë krejtë gote, bashkë me fatosi me krejtë ekipën. Qojmë fatosi ka një të mirë ose një të keqës, po di cilën me Elion që vështë nuk nga të rëgën. As ku kena me shku, as sa orë kena me bu. Po, i vjen koha dhe se mas pari pajisit, qka keni vesh, qka me rëndësi, është me rëndësi syzat e dilit, apo dhe era me pas, syzat, kapele gjithsesi, dorzat, gjithmonë. Unë gjithmonë i mbaj dy parë, një parë rezervë, se mundën mu lagë, më ndej... A më i me përmenë qëta publikisht që 5 euro rent mi ka lëshu dorzat, qa që i mirë o fatë. Po, dy copa, a? Dy copa. Fatos, teknikat e ECS nuk është edhe shumë letë, nuk është me ecë njëjtë me pusa, njëjtë me këto? Po, nuk është e njëjtë, është pak më ndryshe, qa du të me pas kujdes, që mos mi që u kam të kështu, se nuk ki nevoj. Faktikisht, rëshasim në për i ngrejmë zhagë, si ato papuqet e mlaja, kur i dheshim si fëmi. Qashtu. Do të pak kam të ma hapun mi mbajtë, por mos mu prej këto mes aty, edhe që kjo teknika, që e zhagë i ngrejmë. Edhe në përbor, thellë, kur është, e lëshon kome ka dalë, por mos mu lodhë, po, kur... Kur donë mu këthy, nuk bonë mu këthy me njëherë, si kështë që rdesht i mu këthy, po duhet mu këthy si në skia. Po kupton? Ta të këthe unë gujë. Kur të rëzorë që ashtu, nuk mundesh... Qëre, këto jënë levisi. Pse janë levisi? Pse për me hecë ma letë në përbor të felë. Në përbor të felë, po. Kështë që keni kujdes, mrapa nuk bërë me shku me to. Mrapa kur dënë, du është mu këthy. Si në skia. Okay, qa jo është. Së janë pak pikat ma kryesore që ka duhet. Nëse dikush rëzohet, mos provo mu shku për i mbasi, po këtheu në dy guje e shku për parë. Se nuk mundesh, është fështirë pak. Pak për Odor Kosova, me ditë, disa detaje që shkanë shku punët dhe qka po ofran në përgjithsi? Qëra, Odor Kosova... Gogja do vite që veç është hapë kështu? Si ide, diku prej vitin 2006, 2008, jëm ullë me djallin tem kompjuter dhe kom thonë, hajde të bojmë një, të qesim një emën, e kisha veç në men, edhe një logo ashtu thjesht... A, është e logo edhe sot dhe kësaj dita ju? Pak është një modernizume, po e ka rujt atë originalitetin e vetë, po. Ato në gjyrnat, ato është pak ma më dhejnë. Po është gati si e njëjtë. Edhe 2012 në kemë fillu. Kom fillu vetën atë ko, merjen bas një vitit, e kom marë ofër vetit një shoktimin shumë të ngurë, si kemi bërë shumë në zhitje në përbjeshk, mentori, bojko, edhe jemi partneritet bashkë në kompani, i kemi disa drejtimet kompanisë, disa deg, për shemë i kemi transportin, që janë, i kemi disa zhipa, disa busa dhe vezhjelë, dhe që e bojmë se s'kemi dashtë mu më varë për gjithkuj, ma dhe i kemi pjesën e aktiviteteve,
në natyrë që janë edhe ky është një prej aktiviteteve. A shumë e pëlqyeshëm se po të ndërprejt ndalim veç pak tek snowshoes apo pëlqejet prej njerëzve? Është, prapse prap po them kryesisht janë të huaj, për shembull ambasadat që ekzistojnë në Kosovë vijnë pothuajse çdo weekend, vijnë me familje, kryesisht stafi i huaj që punon në Kosovë. Po vijnë edhe të huajt kanë filluar me ardhmë më shumë gjatë dimrit, që vijnë veç me pa Kosovën. Jashtë kësaj kemi edhe pjesën të turet kulturore, historike, mandejt specializume, për shembul turet arkeologike, që është një risi edhe ajo në këtë vit, edhe kanë fillu kërkesat shumë me sjenë shumë atë mlaja. E në lamë gjysë të ka udorë Kosova, ka vazhdu pasaj punën, pa dëshumë që fillimet nuk mund t'jen këjtë të leta. Ato sfidat e kini pasi cili për jush, po sot po njët, po pëlqet, edhe jeni një ekip që vështë nuk e zitoni, po është ma jetë kërveç unë alët i kjo pa i, se të kritë këto për sport të ndryshme për Via Ferrata, po, në zyrën tonë kemi aty 4-5 minuta për i qendrës 5, aty edhe jetoj edhe kemi zyrën e madhe i pave, pa isjet, aty i bojmë edhe disa aktivitete, teori, kryesisht shumë pak teori duhet në turizm, ma shumë duhet praktik. Bashkëpunojmë me shumë institucione, me divizionin e turizmit, ministri të zhvillimit ekonomik në Prishtinë, po ashtu me ministrin e turizmit në Shqipëri. Jemi shumë aktiv në ekipe shpëtimtare, në... Mirë dhe me ekipe shpëtimtare, okej, ka njësë i përnej për fillimit apo këtë periudën e fundit? Për qësa vjetë? Na pej kemi bërë regullisht qysh për i vitin 2002 kemi bërë gjithmonë pregaditje për ekipe shpëtimtare, gjithmonë me këforin sloven apo italianë, mandej bashkëpunim kemi shumë të madhë me Universitetin e Turizmit, me Shkollën e Mesmit Turizmit, kemi edhe me Universitetit huja që na vinë studentë edhe bojnë praktikën këtu, ka 2 muaj, 3 muaj në Kosovë, po rinë me ne dhe e kryjnë atë praktikën Universitetit Lyonit Fransë, Universitetit Birminghamit në Britani, kemë pasë, këtë vitë presim edhe disa tjerë, për me arështu që ka mjaft aktivitete, mjaft angazhime, po... Po dëshum që ke qenë, do shta pëthuaj se në gjitha majat e Kosovës, a? Po, pëthuaj se gjitha. Cila është një që e veçanë, kështu, edhe ke, një që e ke ma për zamër, edhe një që është e ka të rejni ma të fështirë. A ke bo veç, ti ke bo dhe hiking, po menoj, edhe me snowshoes, me këpucat të përbor, por edhe hiking, pa dëshumë, dhe stime tjera. Tereni ma i fështirë, cilë është në Kosovë për ecje, për ngjitje, edhe vendi ma i mirë. Qëre, prapë se prapë, nuk mujmë i veshku vendet ma të mira, se cili vendi ka atë karakteristike në vetë, për shambull, Gjeravisës i bjeshka ma e naltë në Kosovë, i ka liqejt për rrëth që i ka, janë shumë të bukur, ma të njëtëshëm. Maja ma e fështirë, prapë se prapë me ngjitë, pak ma teknike, ma të shiron, pak një përvoj është Maja Marjashit në Bjeshkën e Amra. Nuk që hejtë këto e përmendin, kam dëgju. Ma sfiduse, sidomos pjesa perëndimore edhe veriore, sidomos gjatë dimrit është mjaft sfiduse. Dhe sa në pjesën e Bjeshkët e Amra, në pjesën e Shqipërisë, është Maja e Zerës, është prapse prap Maja e Fështira, po gjitha majët e kanë atë karakteristikat e vete, po. A është e vërtit për kështu për alpinistat, për bjeshkatarë që thojnë në vorët atë pranën bjeshka, nuk pranën bjeshka, me sa dashni delën bjeshkë. A egzistën dhe të jo kjo, si fraza ju? Jo, duhet një respekt ndaj natyres. Duhet një respekt me pas ndaj natyres, edhe mi ditë ato limitin tëndë, ku i ki. Nëse nuk je atë ditë në shefa për diska, ma mirë këtheu, po, ma mirë këtheu, aty bjeshka, është mund është kur dushmë shku. Të si respekto pak natyren edhe normal, trupin tonë, mëse mundash,
për ndryshe na dalim zgjidhur për kënaqësi, po edhe pak me mundu veten edhe. Me sfidu. Pa dyshim që fatos nëse na ndalemi këto, kam na shku një 2-3 orë të bëmë muhabet me juve, se veç muhabeti s'ka fond, për shkak se kena shumë çka me fol, po vazhdojna, po ecim. Fatos mu lodhë, nuk është shena lodhë edhe nuk është që kemi ecë më doj shumë, kemi shku kështu avash dhe kjo është ma e mira e ecës në përgjësi, më shku pak ma qëjtë, jo tu. Kemi hecë me një ritëm që i pështatët të gjithëve në grupë, ashtu edhe duhet një guit e menagjën atë ecën, ritmin e ecës, kështu si Bjeshkataria nuk është mushtyme dikon garë, nuk është sport si futbolli, apo kjo është për kënaqësi, është me rëndësi me mbrit gjithë atje si shoqni, si grup edhe shoqnia. Jo kush po mrin i pare, po qartë. Me mbrit gjithë mirë edhe me bo mohabet gjatë rrugës, më ndal, ndori barcelet me tregu edhe. Është kjo energjia. Më interesu me ditë, është kjo që ka shumë rëndësi, energjia mes ekipës, se që shkallë në rrugës, sa që shkallë mua beti, përshka këse nuk është veç mos më foli dhe veç me ecë, me mri në vendin ku veç e kje cak, po edhe që shkallë pak rrugës. Po, tash, definitivisht, sidomos në ditë e sotit moderne, po më dojë digitale, për mundal me bodo foto, duesh, ku ka pamjet mirë, nga si guida i dim ato vendet ku jenë pak ma specifike dhe për shambull gjithmonë mundohemi mundohal nëse është dimër ku ka dili që në nxenë pak kur o vera ku ka hije mësë me ndohal grupin në pish dili gjitha sa i bomi? Bomi një 30 minuta rrëth 45 minuta ka dole po eqëm sa kemi, ama sinqeresht kështu të regana drejt ku pëdoj nga me shkuna sa në vesh nuk jem ka di jemi njës vetëm deri në qafë Dromodolit. Këtu ku jemi tani. Tani, kjo është qafë. Maja është atje mbalë, edhe e ndjatë. Nuk e kemi një cak ashtu, mundemi me ba një gjiro rrëthëm rrëtu dhe një qafë darsmore, është i kalë një gjusë more, edhe mandemi zbrit pra poshtë në grobë të madhe. Kështu si e boj një rrëth. Nuk e na me zbrit. Mundohem me boj një rrëth, gjithmonë, mos më këtyt njëjtë në rrugë, po me boj një rrëth. Mami, dhe më nënë kemi me shku andej, s'kemi mira ma rrugës njëjtë? Jo, s'kemi. Ok, super. Ku jemi qëtu sakt edhe për rreth qka kemi? Unë jam shumë e keqë dhe rrugës të rëgova me orientime, veç nuk e di sakt kam mundet me i rrën, dështë edhe kam qendë njerë, po prap veç është e pa mundet me majtë mend. Po, gjitha që apo shojmë këtu për balë neve, është Kosovë.
mrapa këtyne maleve, krejt, si ka pushojmë, po, ana majtë edhe kjo përbal, është malizi në anën tjetër. Është pjesë e masivit Hajlës. Hajla është më e larta në këto fshatrat në rrugohës, 2403 metra, edhe është shumë e kërkuar për nxitje. Është më e qasshme, më e letë, se ka një rrugë deri në fshatin Pepaj. E thash, jemi fut në grop të madhe poshtë, u këthim nanën e gjatë, u nxitëm në qafën e Dromodolit, edhe shkojmë në qafën e Darsmorëve. Qafat Darsmorëve i thojnë, ka një histori, sepse fshatrat e rrugovës, 13 fshatrat rrugovës, po, kanë qenë gati të gjithë njëjtit fis, kanë qenë 4 vllazën që kanë ardhë në për këto fshatra edhe një është për nda. Edhe nuk janë martu me zveti, fshatrat. Po, gjithmonë janë martu ose me fshatrat atje për rreth, për shembu shqiptare që janë në anën e Rozhajës, Bukeli, Bugjovi, Dacaj, edhe kur kanë ardhë në qafën Darsmorëve, kanë bo një ceremoni, valet, kanë kërcy aty, edhe për atë i thonë qafën Darsmorëve. Fatos, më rëndësi është, e përmendë edhe në fillim, do shta kjo energjia e grupit, kur veç kalon mirë, Barsuleta, gjithë shka tjetër, sepse nuk është veç lodhja fiziku, më ndoj është edhe lodhja psikike, më bëjnë në kërje veç vetë, edhe ndështë është pak e mundimshme, ma e lëllëshme, më bëjnë në kur veç e ke një energji të e për të mjetë ekipës, gjithë shka kalion ma lejtë, a veç më duket më kështë. Po, Guida duhet me si një psikolog, se duhet karakterin e se cilit në grup me ditë, sidomos nëse e një kohë gjatë, një javë, dhe ditë me grupin, edhe të qysh me menagju grupin që gjithë mes jenë të knasun edhe mos mu fërku, mos me pas fërkime mes njani tjetëri se kur lodhësh fizikisht, dikush të shkon nerva paka diska, kështu si Guida du të me pas, si në gjithmonë kujdes, atë kujdesin që grupi sa ma mirë të kalon edhe të knasin, edhe në fund të kthehet me do kujtime të bukra edhe me kërku me ardhë prapë. Kjo është, unë e përshamull plët herë fatos, i kam rrë përshmon që veç kam shku përshamull me një vend, për nësën kështë pyte nesërmen, prap kisha shku. A ju ndodhë shpesh të rejnjëve ata turistit të kushtë do që vjen me ty edhe thojnë që ma kur në këtë vend, për të nesërmen prap mundër me mendu në dryshe. Për ndërë nuk e kom ma të eksperiencë. Si dipë se të onë ndodhë. Në kitë garantu me qikna që shumë. Për shembull tash me snow shoes apo me hiking që vjen për shembull pranë verës. Jo, dimrit është vështirësia është ndoshta edhe 2 fish, 3 fish më e madhe. Për shkak duhesh me qenë shumë fizikisht më i përgatitur, edhe është më e vështirë ecja. Ti apo në disa vende bora ishte më shumë se 1 metër. Sa mund të më qenë më shumë se 1 metër. Disa vende po ku ka gropa ashtu. Ku është pak ma, që këtu për shembull e ka shpërnda era, nuk ka shumë, po ka dikurët mesatarisht 80-100 cm bo. Edhe ajo e bën lodhin, mandej nëse je vesh shumë trash, ndjersitja ty dehidron, nëse s'ki uj shumë, nëse s'ki elektrolite, diska ëmbël, për proteina, tash po ka ato barat e proteinit, si po janë ato. Kështu si është shumë e lehtë se përpara. Përpara kemi ardhur me një zorë sujuk në qafë edhe kemi ardhur në bjergë. Okej, tash po duhet ndalë pak tek eksperiencat e tua, Fatos, gjithë që ishtë duhemi. Përvoja jute ma e keqe në si alpinist, si udhë rëfyës, a i thënë kështu udhë rëfyës turistik, po? Ta po përdorit guid, po, është shumë ma letë. Si guid, si qka do që ke shku në Bjeshk, maje ku do, qëfar do sporti, përvoja ju të ma keqë? Po, qëre, gjithmonë... Bërë më këthin ko, se s'ki pas... Jo, gjithmonë ka përjetime, po nëse ki një eksperiencë të madhe, din mi pa përpara ato rreziqet, ato... Po, për shembull, nëse të qëllon... Hajtë nëjë përbalin, një qëka së përbalin. Nuk ka qene letë, faktikisht, për i bërë. Shumë përjetime, aqë shumë, kom nuk në del bateria ka merës me gjiru, po... A mbon me në ajo që ndoshta kështë mujtë me doa probleme të kujtu? Vitin e kalumë, për shumë, kom qenë me një grupë përzim, kanadezë dhe amerikanë, edhe ndërko, diku në gjysmë të turit, ka qenë tur 8 ditorë, kom pas mi marë edhe një shift gjerman. Edhe gjithë ata
e patëm kohën shumë mirë, po kishte mu prish atë natë kohë, dhe ju thash, apo do një me ndru pa këturin, se ka shumë shi, jo vetëm një ditë, po ka 3 ditë, na kishim e ecë edhe 5-6 ditë tjera. Edhe ata thanë, ja, na jena mësu në përshi, edhe okej. Okay. Edhe hecëm ashtu në përshi, deri sa u bon të qullë krejt, edhe pse pa isi të kishim shumë të mira, po tash kur arin në bujtin zakonisht nëse arin shumë herët, nuk qillon kërkush aty, ata vinë pak ma vonë, i hapin bujtina se shkojnë për furnizime, edhe nuk qilloj kërkush aty. E, po unë i di ku i lojnë qilësët. Edhe ata u frigun që mbetëm jashtë, kena më mërdi, kena që krejt lakë. Thash ka dalë, thash, cilë në dhomë pëndon ti, këtë dhomë ti, këtë dhomë ti, këtë dhomë, edhe i vendosa edhe mande i një tushin zetë edhe. Sa vete të bonë fatosa, a i konë gjithë ITP i lidhëm prej natyres kështu dhe si fmi pak ma sportist, ma tipi gjallë, edhe pasaj kjo krejtë si pasion u shëndru tashme edhe në punë dhe gjithë shka. Definitivisht, ajo, i kam qenë shumë energjik kur kam qenë i vogël dhe gjithë mund kam pasë qef bjeshk, aty ku e kam shpin, aty dhe kam lind, po aty kam dhe zyrën tani, ajo është... Diku... Lind pej, du me thonë edhe vazhdojnë me jetu në pej, nuk e tratë... Es deri në malë. Edhe nana ime kur s'm kalon me shku në bjesh. Jo, s'ki me shku në bjesh, kështë rezik, kështë shku, po unë i zithë mund kom shku në pësheft. Ta në ditën një më humbë dhe... Dhe si fmi, do të thota. Po, kur ju më këthy më ramje me shok të lagjës, me kem shku... Ato i kanë qenë avanturët, s'kemi pas telefon. Etja, a më bërë me në kështu etjën e parë, pak ma serios, jo si fmi? Parë pak ma serios, ma të gjatë gjithë ditës, ka qenë, kur kam qenë 17 vjeçarë, me dy bjeshkatarë pak më të vjetër, njëri ka qenë Malazez këtu të pesë, njëri ka qenë nga lagja ime Kapeshnica, po kemi shku tek... A Kapeshnica quhet fatos që e pjesa? Okej. Okay. Kam qenë, du më thonë edhe ma erët, sepse kam shoqen në Kapeshnica kështu. Okej, okay. Tash e din kuj. Edhe kemi shku tash liçejt aty, po atëherë ka qenë peripeti me shku me autobus, me prit autobusin, me shku deri në Kuqish, prej Kuqishës mund zhit deri te liçeni, aty ka pas dikur 3 orë zgjys, mandej ngurt kus, mund zhit edhe një 3 orë zgjys. Edhe më kthy kalumbardhi, kanë qenë dikur mos nëse zgaboj dikur 38 kilometra. Kur kemi ardhur poshtë në Pej, kur kemi mbrik, ka qenë vetë ora 1 e natës. Prej mëngjesit në 6 i minis, ajo ka qenë përjetimi që nuk e harroj kur. Edhe shumë përjetimi. A pishmon? Jo, nuk i pishmon kur, se po ka qenë ajo aventura pak ma e gjatë dhe po... Kom qenë, e kom di vetën sigur, se kom qenë me bjeshkatar me përvoj të lartë dhe... Nuk është po, fanëra. Ka plët... A përpërzën e kujtë përshamu vetëm ose dy persona me jetë? Ajo, a shumë... A është problem, se përshamu mund të ndodhë shumë të papritur, apo? Nuk preferot vetën, gjithmonë është mirë me jetë standem, me s'paku me një tjetë. Edhe pse natë që jenë pak ma aventur, që jenë dim vetën pak ma aventuristik, po kemë qef me dalë vetë. Në bjeshk është mirë, se është një farloj meditimi edhe kur delë vetën, nuk ta lodh kryt gjithkush edhe je në qetësi e përjeton më thjesht, shpirtërisht e përjeton më thjesht. Po ka rreziqe, po me përvojë, nëse ke një përvojë të mirë edhe i din limitet tuaja, atëherë vetë është sidomos dimrit nuk preferohet me dal vetëm kur. Fatos ndoshta për fond të kjo pjesa ku jemi, çka a më dhe me qenë rëzik për një moment me bo ecje me snow shoes ajo? Ose qka bën dhe qka nuk bën, kur qysh me snow shoes? Jo, nuk është rëzik. Varet prej terenit, nëse tereni është shumë i pjertë, i ka do teknika tjera për mes me snow shoes. Kështu që dush gjithmon me ditë terenin pak. Nëse o mjegull nuk e shek, ki me shku që atje naltë, ti nuk e shek ku po nxitësh. Nëse se kia të përvoj, ma mirë këta. A është do të rani përstachëm për snow shoes ajo? Zdo vend që mundesh me shku? Po thuaj se gjitha se i ka këthetrat për akull, për fundi edhe akull më konë, nuk rëshet. Po i ka do teknika, nëse o pjersi shumë e madhe atëre, përdorën teknikat një kam, kështu edhe nuk rëshet. Se gjithmon ka gropa për fundi, uji që i bon gropat e për Sipri është bora e mullume, ti shsharon krejt deri që të se, ma dhe e ki vstirë me dalë. Kështu që duhet me pas kujdes, po nas që e njofim terenin edhe gjatë verës, e dim ku janë ato edhe
edhe është mai let, po. Këtë përvoja është shumë, do me thonë. Fatos, që është e ka njës pak më bo frim, kështu që ma mirë me ndalë dhe bisedin, se mos zoni për t'inglen edhe pak keq, kështu jemi, po e për fond 2024-ta, që shko me ecë për Fatosin, që ka po pritë tutje edhe premtimi Makedon që emisionin në shpel kemi me bo për në daftë? Definitivisht në shpel kur ke koti, tani jemi pak më lirë gjatë javës, brenda javës, vikendeve kryesisht ku jemi të zonën. 2024 ka qenë shumë vit i frytshëm, nëse krejt është normal, nëse s'kemi ndonjë pandemi. Vizat a kanë ndiku tash, njerëzit ka mundësi me dalë jashtë faktos. Ka, kur ma herët nuk i kemi marë rezervimet për grupet që kanë me artë, qërshorin e kemi full tani, edhe shtatorin e kemi full, po presim për këto mujtë tjera. Ka kërkesa mjaft, po duhet më marrë për çdo ditë me to, me e-maila, me telefonata, me programet ndryshme. Kështu që... Punë sa dush. Na ju përshëndesim këto, sa i përket bisedës, po pa dyshim që na kena mi përcjell juve me pamje, ka do që kemi me shku. Ko e patëm tash, si them i ra, dasmorë, që ka u qyri? Po qafat dasmorë, okay. Shkojmë drejtim të atjetë, edhe mandi këthejmë prapë poshtë në gropën e male, edhe në drejtim të bogës. Ato bjesht atje që po shien janë maja gurit kush 2522 metra, maja qëfërle që quat 2460 metra, edhe hajlen nuk po e shohim për këtujt se e mi për fundi. Ajo është hana atje që ka dalë. Me pamje, pa tas pak problem. Po shifet ai sateliti kinez që ka shku atje. A jetin pa tas e gogja softa, hajde. Pas këti rrugëtimi, bashkë me Fatosin edhe me ekipën e Outdoor Kosovë në rrugovë me Snow Shoes, më duhet një falenderim edhe për fond për partnerët tonë që janë pjesë e pandash me këti rrugëtimi. Është projekti PPSE, është ujë rrugovës, si dhe për fond më duhet me pa tjetër një falenderim për dyqanin Camouflage, mundë një fare let me gjithë edhe një rritë sociale për me i bo porosit e juaja online, gjendet në Prishtin. Camouflage është vendi ideal, vendi dur për veshje sportive, për aksesor, për doreza, syze, çanta, gjithë shka tjetër. Mundin imi po gjitha janë me të vërtet kualitetin më të lartë, edhe të jetë cilësor, pa dyshim që gjitha vendurë kemi edhe camouflage në bashkë me neve. Nga onë edhe krejt ekipa e në kam me kujtesën, mirë mbetë që e shihim aventurën tjetër.